mirë se vini në kanalin tim, unë jam Rea, për të gjithë ata që nuk më njojnë. Në qofë se nuk më keni në Instagram, shkoni direkt të Instagramin me të njëjtin emër, Rea me të Bea. Dhe sot do të kemi një video me pyetje dhe përgjigje nga Instagrami. Ma kanë kërkuar shumë këtë video, sepse ndoshta nuk njemi dhe aq mirë, pra ndaj ti që po e shikon, ke fatin që të njesh me mua. Okej, nisim! Okej, është mirë këtu. Doja t'ju tregoja edhe pak make-upin që kam bërë, sepse më mori shumë kohë, sepse unë nuk e se di të bëj make-up, dhe këtë e din gjithë, por duket se ja dola. Okej, më duket se ja kam dalë shumë mirë. Shijoni videon. Ja pra, jam unë tek Andim që i bëj gjithmonë videot, edhe do nisim me videon pyetje dhe përgjigje, sa shumë e keni dashur këtë. Këtë video, sepse bëra në YouTube, në Instagram, ju pyeti se çfarë video e doni dhe të gjithë afërsisht doni këtë pyetje. Ndoshta sepse nuk më njihni shumë mirë, por ja, keni fatin tani të më njihni. Okej, dua të nis me këtë, çfarë kanë në çantën tënde? Unë kam bërë një video çfarë kanë në çantën time dhe prandaj po të them që shiko videon që unë kam postuar para 2 vitesh. Çfarë buzëkuqe përdor për buzët? Në fakt, unë përdor shumë kur duhet të përdor shumë, por zakonisht në ditët e mia nuk përdor asnjë, dhe gjithmonë më thanë dhe buzët, dhe gjithmonë më drejme më thotë që s'ke vendosur të pak të një zbutës, që shumë asa të nuk e përdor, por kur përdor, përdor aman, sepse kemi shumë pa fund. Por nuk mund të si e dot. Në një, tani kam vënë këtë të Victorias, që është gogja i bukur, se ka shumë dzidza dhe shkëqiji. Librin që palexon këtë periudhë, në fakt librat, sepse kam lexuar shumë libra dhe tani në dorë kisha Alkimistin që nuk e di ku e kam lënë, sepse kisha okay, kam vendosur aparatin mbi Alkimistin që të ri pak më lart. Ja, një metodë, mund vendosni libra që telefoni ose aparati të ketë direkt lartësinë tuaj. Që kështu, Alkimistin po lexoj tani për momentin, por kam lexuar edhe shumë libra të tjerë. Këtë kohë kam lexuar Dietarin e Anës, Ana Frank, kam lexuar Fuqia e Mendimeve të Burbuqe Rufim, të këtë se kishte, më falë nëse ka boj. Kam lexuar Na Stefan Zweig, Letra e një të panjohure dhe Fsheta përvëlluese. Nuk e di, mund të kem lexuar edhe ndonjën tjetër, po këta po më kujtojnë, por që kam lexuar edhe novela shumë të shkurtra. Okej. Si i bëni rrethët dhe vathët se janë shumë të lezetshëm, thot një vajzë. Në fakt, ne do bëjmë video kastile për këtë, dhe kjo më ka thënë te video, se çfarë video doni, por ja që po e them tani që do bëjmë një video së shpejti për këtë gjë. Çfarë punë dëshiron të bësh më shumë, jo punë shtëpie? Okej, kush do të bëj punë të shtëpisë? Unë kam prej një abone për të larë enët në shtëpi dhe e kryej mirë ato punë, erë si qesh, se vetëm unë larë enët në këtë shtëpi dhe nisë shëri për këtë gjërë, nëse nuk të flasim për këtë gjëra. Dhe dua të them që çfarë punë? Okej, në qoftë se YouTube-in e shikoj si në fakt është punë, sepse përderisa të si e të ardhur, okej, është një pyetje tjetër për këtë gjë, por do flasim pak më vonë në fund, sepse është një pyetje që më vjen të gjithë, por jam merr lek në YouTube, dhe bëjmë të kapim në fund këtë pyetje, por përderisa merr të ardhur, e përse janë minimale, është punë, plus që në çfarë unë e bëj me qef, unë i kushtoj rëndësi. Normale që është punë, dhe besoj se të merresh të bësh video për YouTube është puna që më pëlqen më shumë. Cilat janë kujtimet më të bukura nga fëmijëria? Këta ma ka bërë shoqeri me mbush këtë pyetje. Dhe ajo do të them në një histori me atë, se sa ka që ma ka bërë këtë pyetje, Ariola, Ola. Edhe nuk e di, ka shumë, sepse ne kemi pasur një grup vajzash që kemi bërë gjëra shumë të çmendura, por njërë nga gjëra që unë mbaj më shumë mend është që ne besonim tek fuqitë e natyrshme, besonim shumë tek luftëtarët e Anës, edhe besonim shumë, realisht shumë, edhe nuk e di, ndoshta ajo, dhe kur është bërë një qielli i kuq, menduam se erdhim i gavërsi në tokë, edhe kemi vrapuar si të çmendura, dhe bënim si, wow, në erdhim i gavërsi. Këto ndoshta, ose kur besoja shumë të Samara, beson grup, edhe kemi bërë një herë.
kemi bërë një herë një grop, edhe vendosnim letra ato çuditshme te gropa dhe na jepnin sinjal nëse je këtu kështu dhe i groposnim. Dhe nuk e di këto gjëra i mbaj mend, plus na ka ardhur një letër që kur nuk e morëm vesh kush e kishte shkruar. Edhe nuk e di. Kjo më erdhi në mendje ola. Plus që ka dhe shumë gjëra të tjera. Pse quhet maçoku i Taru? Okej. Okay. Ruçe. Këtë pyetje duhet ta bëni Harus, Paruja nuk kthen dot përgjigje. Ne do kthej unë për përgjigje për Harun. Ose në fakt neve duhet na bëni pyetje se ne kemi bërë emrin, ishte mbëlli kjo. Ersit në fakt sepse Ersi gjeti emrin Haru. Sepse gjithmonë kur vjen një macë ose një kafsh në shtëpi, do mendojmë çfarë emri do i vendosim. Dhe ne në internet pam disa emra dhe u ndarëm shumë tek emrat korean, sepse na pëlqen shumë dhe kjo ishte më trajnë me që sapo iku që më prishi video. Edhe u ndarëm tek emrat korean. Edhe gjetëm emrin Haru dhe pastaj kur u kujtova, Haru quhet edhe një personazh kukullash anime, që unë vdes për anime. Që e ka emrin Haru, që është ajo vajza që shpëton një mace, edhe pastaj ajo mbretëria e maceve vjen që ta marri ta bëj mace dhe ta martoj me atë maçokun. Okej, nuk e di, ajo kujtohet. Edhe kështu është emri Haru dhe më pëlqen shumë dhe i përshtatet shumë. Por ne kishim menduar ta vendosnim emrin ose Lucifer ndoshta, dhe nuk e di, ndoshta bëm gabim që nuk e vendosëm Lucifer sepse Haru është i tmerrshëm. Okej. Pyetje tjetër, a ekzistojnë fantazmat? Okej, okay, ekzistojnë fantazmat, keni pyetur personin e dëvor, sepse unë në fakt besoj tek fuqitë e natyrshme, siç fuqia e mirë dhe fuqia e keqe, dhe nuk e di, besoj se ndoshta ka gjëra që ne nuk mund t'i japim dot shpjegim, dhe përse mos të ekzistojnë dhe fantazmat. Fundja në tokë ka shumë bën për të gjithë. Nuk e di, unë besoj se edhe mund të ekzistojnë, besoj se ekzistojnë fuqitë e natyrshme gjërat si fantazmat dhe besoj se ekzistojnë, nuk e di, është mendimi im. E di që ky mendim ndoshta do jetë shumë kundër mendimit tënd, por nuk e di, dhe nuk më shqetëson kjo gjë, nuk e marr si një gjë wow, ekzistojnë fantazmat dhe na vrasin ndar kështu. Është normale për mendimin tim. Si do të jetë burri ynë në të ardhmen? Je më e mira. Si duam që të jetë burri në të ardhmen? Okej, okay, si gjitha vajza duam princin e kaltër. Princin e kaltër. Por, disa specifika unë i kam për deri sa duhet që të kemi të paktën të një ide, të jemi, dhe me thënë, në përqenjë të njëta gjëra. Në që se ma më përqenjë të bëj video në YouTube, normal që da i ati do t'i përqenjë të bëj video në YouTube, dhe do dalin në YouTube, dhe dua që të ketë lexuar shumë libra dhe të lexoj ndërkohë, dhe t'i diskutojmë së bashku. Nuk e di, nuk e se kam ndonjë specifik, asnjëherë nuk i dihet, por dua që të jetë më i zgjuar se mua. Të më ndihmoj mua. Okej. Kjo më është. Si po tallem, nuk i dihet asnjëherë si vjen. Sa e do Ersin? Kjo pyetje ishte pak përqeshur se e di u zura me Ersin dhe të them fare. Okej, okay, fare. Se bëj shaka normale që kush është ai motor ose vlla që nuk do motrën ose vllan e vet. Që kështu do unë e dua, sepse është një pyetje që nuk bëhet sa e do modra, apo sa i do prindrit. Shumë i dua, normale, si të gjithë. Kështu besoju. Kjo lëtuar në gjithë Shqiprin. Një pyetje tjetër. Po pra këtë thash, keni një pyetje në moment të gabuar, sërse sa u zoom dje. Edhe sot, jo, sot jemi pajtuar, po dje u zoom. Që kështu keni pyetje në momentin e gabuar. Kjo lëtuar në gjithë Shqiprin. Unë, a kam lëtuar në gjithë Shqiprin? Besoj se po, mund të sem po, përveç pjesës Veriut, që nuk kam qenë asnjëherë në Valbon dhe në Fteth, do më thënë në Veri, disa vënde kam qenë, jo të gjitha, ndoshta vetëm aty nuk kam qenë, por mund të sem po, kam, besoj se po, dhe Shqipëria është shumë e bukur, dhe nuk e di, vënde që më ka pëlqyer, më shqomoa më pëlqen, më shumë, Shkodra. Shkodra është qyteti më i preferuar ose Gjirokastra. Këto dyja, më pëlqejnë, nuk e di. Të na tregosh të gjithë vendet e fsheta që janë në Tiranë. Ku ti bën super foto. Kjo pyetje në Instagram më bëhet shumë shpesh, që unë të tregoj vendet e fsheura, të fsheta, që bëj foto, që dalin bukur foto, të pastra, okej. Unë jam pak minimaliste në këtë pjesë, nuk dua që
Mbrapa fotos të jetë një sfond shumë ngarkuar, dua gjithmonë të sjell diçka të pastër, me ndonjë detaj të vogël, me ndonjë ngjyrë, jo sfond të zi të errë. Unë nuk bëj asnjë video na, foto ose video natën. Urrej, urrej këtë gjë. Dua që Instagrami jote të ketë vetëm pozitivitet, dritë, diell, natyrë. Ho, vetëm gjë, një energji pozitive. Dhe nuk e di, dua t'ia përcjell këtë njerëzve, gjithë njerëzve energjinë pozitive, sepse është shumë e rëndësishme dhe domosdoshme, sidomos në këtë periudhë që po jetojmë. Dhe fotot e mia në Instagram, besoj se falin që pozitivitet. Aventura më e bukur. Kur kujtoj gjithmonë fjalën aventur, kujtoj një histori që është një histori shumë për të qeshur, që po bëm më shumë se 5 vjet në fakt. Isha me mamën dhe ishim në Tiranë dhe do vinim në polican me makinë. Ne ishim vetëm në të dyja, normalisht që mamë e pëngisë të makinën, sepse unë asë nuk e kam bërë patentën dhe me ndo para 5 vitesh. Edhe... Po ikni për në policanës, që po thoja, edhe unë po i thoja mamët. Ne të dyja asë njerë nuk kemi bërë aventurat, po i thoja mamët ti nuk bën aventurë, asë nuk bëj aventurë, duhet të bëjmë një aventurë të bukur, shumë si, nuk e di pse po thoja ashtu, bukë, nuk e të në kësha parë në film, ose kësha letruar në një liber, sepse nuk është se jam tip që unë i do aventurat, dhe kështu për të e mamit, edhe pa pritur, ne nga të ruem rrugën, më duke të në lushni, nga të ruem, dhe nuk vajtëm, nuk po vinë fare për rrugën që është në Briçani, edhe nuk e di ku ishim, ku këshim vajtur, edhe vetëm po ecnim, edhe të shkumbur, u këthujem prapë, se të pëtëm një gjatë që ku ishim, edhe nuk ishim fara ande nga duhet ishim, edhe u këthujem për sëri, por, ja, pra, ku unë kërkoj aventurë, u bë aventura. Por në fakt, unë jam peshk, dhe nuk asim përqen aventura, dhe që shumë e kundër me motërën time që është qytetar, që vdes për aventura, dhe nuk përputhemi shumë. Unë duhet të rinë në shpitë, edhe prandaj kjo karantina po më pëlqen, jo më pëlqen, është tjesht rutina ime, unë rinë shumë në shpitë, lexoj ndonjë libër, edhe nuk e di, merrem me ndonjë pikturë, merrem me Harun, shkoj filma, po pëlqen që të rinë në rutinën time, jo të datë për saj, nuk më pëlqen aventurat. Më pritë me iku kjo. Erda prapë, sepse më ishte fikur kamera. Edhe karikova pak dhe jam këtu. Në të këthe përgjigje pëtjeve që më kanë gjerë, që nuk se ka dhe shumë, sepse kam zjedur disa pëtje që ishim më interesante. Të gjithë dhe gjërat në Instagram këtë sponsorizuara. Jo, një tajmi do ishte shumë mirë në qofë se do t'i kisha të sponsorizuara, por jo, në fakt ka njësur, mos të flasko, ka njësur në fakt, që të më dërgojnë gjëra në shtëpi dhe bashkëpunime, dhe jam shumë lumtur për këtë gjë. Jam vërtet e lumtur. Sepse shikon që puna jote po vlerësohet dhe ku ka më mirë. Sa gjatë je? Unë jam një 70. Në fakt kam shumë pa matur, por herë fundit që jam matur ka që kam qënë. Nuk bëse të jem zjatur ma, por si dje. Ushqimi që nuk do jetoje do të patë. Do shta salata jeshile. Uftes për salata jeshile me shumë një mave kripe. Des. Libri preferuar. Nuk e di, e kam pak të vështirë të sjetë, por e kam këtë pëtje ma bëjnë gjithmonë, të që këshu e kam enduar, dhe do të them po të një të vërgjigje që është Obelisku i Zi Remarkut. Në fakt, gjë libër që ka Rik Maria Remark, ma më pëlqen, sidomos Tre Shok, apo Një Natë në Lisbon, Arku i Triumfit, pra dhe më pëlqen shumë, e kam shumë për zemër, e dua shumë Remarkun. Qëfar programi përdor për videot? Okej, unë e kam të thënë dhe në një video më përpara, ndoshtë të kajon një ditë frikshme me mua, në qëfë se nuk keni parë, duhet të shikoni. Dhe kam thënë që përdor kur i bëj videot me telefon, përdor InShot, këtu, që është shumë i lehtë për të menaxhuar. Kurse në laptop që bëj video me kamerë, përdor Filmora, që është pak më i vështirë, ka disa gjëra që janë më të vështira, por ja del. Kur ja kam dalë unë, okej, kam 3 vjetë që mere me këtë punë, por ja del, është pak e vështirë, por ja del, sinqerisht. Ketë trup shumë të bukur. Të mbaj barë, mundaj. Në fakt nuk është të kam barë, për thjesht këtën shumë të mushta dhe duke cikur kam barë, është të ngojnë. Por, shumë faleminderit, a bën palestër ishtë të pëtja. Jo, nuk e kuptoj. Nuk e kuptoj njerët që japin lek për të lopë. Unë nuk dojnë bëja kur, nuk e di, nuk...
Nuk është ka vetën time në palestër kur, apo do bëjnë një ushtrim. Në fakt kam nisur disa ushtrime, për në shumë të thjeshta në shtëpi. Thjesht dua të them që faleminderit Zotit që kam trup të bukur të kaq. Sepse halle shumë dhe nuk shëndoshëm. A bëni mësim online? A bëni mësim online? Në fakt, përmendimi im është një dështim. Bëjmë mësim online, bëjmë vetëm për një lëndë, që më pëlqen shumë ajo profesoresha, sepse i kushton rëndësinë që duhet i kushtohet, por tek lëndët e tjera, jo. Kam 5 lëndë, vetëm një lëndë bëj. Kështu përmendimi im është një gjë e dështuar, thjesht dërgojnë leksionet e tyre dhe kaq. Kjo nuk është efektive. Kur unë në fund do i keni nësoj për të bërë provimin, plus që nuk është vetëm ajo provimi, okay, mund të ngele aty dhe ta bëj prap, apo mund të marr dietë, brava unë. Por dietë tua, do më thë mua do më duhen. Ishtë në lëndë shumë të rëndësishme, që mua duhet të më shpjegohet mirë, që unë kur nesër të dalë, të jema aftë për punën që do bëj. Okay, me ndota që janë mjek. Sot, nuk e konceptoj dot. Ndoshta për disa shumicë është mirë se janë në shtëpi, nuk lodhen shumë, por për mendimin tim është një gjë që duhet përsëritet prapë. Viti. Çfarë notash merr në shkollë? I kam bërë pas këto pyetje me që kishin lidhje me shkollën. Për mendimin tim në fakultet duhet të bësh pyetjen a kalon. Po, kam kaluar, por dhe për notat në fakt unë i kushtoj shumë rëndësi sepse jam shumë njëri i fiksuar që dua të dalë mirë, pse mos të dalësh mirë? Kur unë vete në punë, nuk bëj asnjë punë, jam në shtëpi, pse mos mësoj? Prandaj duhet të dalë mirë. Po them, kam një mesatare goca të mirë, po them tre notat që kam marrë këtë sezon. Kishim 5 provime, por dy nuk e kemi marrë akoma sepse ishte kjo gjendje që i penalizoi të na jepnin notat. Po kishim një lëndë mesjetje që normale që të dalësh mirë, mora 10, kisha të drejtën administrative dhe mora 9 dhe jam shumë lumtur për këtë gjë, sepse kisha shumë kredite. Dhe ishte edhe tjetra që ishte më shumë kredite, detyrimet, aty mora 8, po prapë jam shumë lumtur sepse të gjithë thonë që është lënda më e vështirë për 5 vite shkolle dhe jam shumë lumtur për këtë gjë, edhe pse duhet të kisha në fakt nuk po pëlqen një gjë, sepse përderisa u marr provimin, marr përgjigjen, dhe për pak pikë vija të nënta dhe mendoj se një ushtrim e kam bërë mirë, sepse kishim ushtrim një me alternativa, edhe nuk e di, nuk më pëlqen kjo gjë që nuk të japin përgjigjen. Për mendimin tim, çdo provim, mbasi ta mbarosh, duhet të dalin përgjigjet, që ti të dish ku ke gabuar, sepse unë nuk e marr vesh kur kush ishte gabimi im. Që kështu, unë kështu si arsyetova sot, do arsyetoj edhe nesër, sepse unë nuk e di kush ishte gabimi dhe kush ishte sakt. Por nuk e di. Sepse ishin dy aty, një kisha bërë sakt, një, unë nuk e tan këtë zjedh, kisha bërë të parën apo të dytën sakt. Nëse, thjesht, kjo gjë duhet të ndodhë në Shqipëri dhe nuk më pëlqen fakti që nuk të japim bankën e përgjigjeve. Dhe mora tet aty, pastaj është dhe pyetja e fundit, a përfiton lek në YouTube? Rea sa lek merr, a përfiton lek? Kjo është pyetja që më bëhet më shumë. Të më pesi para 2 vitesh, nuk do e konceptoja dot që unë do vinte një kohë që unë do paguesha nga YouTube-i apo do lidhja një kontrat me YouTube-in. Që që ndodhin, dhe jam shumë lumtur për këtë gjë, sepse shikon që puna jote vlerësohet. Dhe nuk se është në një vlerë shumë e lartë, okej, okay, janë të ardhur minimale, por besoj se më shumë kam ngritur videoja si të rrisin flokët me u thëmodhe, gjë që unë jam shumë falenderoze ndaj asaj videoje. Dhe që e keni parë aq shumë, sa ka rritur aq shumë shikime, të ndaj të bëjde një video të dytë për rritjen e flokëve, pra me u të modhe që të shpjegoj, sepse disa nuk e kam kuptuar shumë mirë, nuk kam që ndoshta shumë e qarë, sepse po bën dy vite, më kuptoni, dhe nuk e se kam qënë aq e mirë në të shpjeguar gjëra, nuk e tia bëj tani, por nejse, ne marim anën pozitive. Edhe dhe bëj një video tjetër, edhe më ka ngritur shumë, sepse ka shumë shikueshmëri, dhe besoj se në qëtë se punon fort, unë as 50 video nuk kam në YouTube, por në qëtë se do punon më fort, po të ja dilja, do kisha më shumë të ardhura, por gjë që nuk e shikoj për të ardhë, dhe ndoshta është një gjëre keqe, sepse edhe të shtyn, që të punosh më shumë, gjë që realisht është në punë, dhe çdo punë kur e bën mirë, merë më shumë. Një që unë duhet t'i vë gjishtin mendjes se të punoj, gjej forcën dhe të punoj sa më shumë.
Gjë që mua më pëlqen ta bëj këtë punë, sepse përderisa kam marrë që këtu tani po bëj 3 vite me YouTube, është që unë kam pasur dëshirë, pasion ta bëj, jo sepse të përfitoj para, të ardhurë. Gjë që më tha që është një shumë minimale, nuk është shumë e lartë, por është gjë që mua më pëlqen sepse është puna jote dhe është që puna jote e vlerësuar, ku ka më mirë kur ti merr mbrapsht. Dhe kështu njerëz, do shikemi në vitet e tjera. Çfarë po them? Në çast se dëgjoni një macok që qëmbra pa derës, e sharuja sepse i kam hidhur derën, sepse më hakti, më çan, që jo para videos. Dhe kam hidhur derën dhe prandaj po qan. Nuk kam asgjë për të thënë. Shumë faleminderit për pyetjet në Instagram, më pëlqyen shumë, realisht shumë. Dhe do bëjmë video të tjera. Tani unë erda, fuqishe në YouTube. Okej, tani duhet iki, tani kjo është erësi që po i vërtet harus që po qanë. Dhe tani duhet iki dhe shikemi në video të tjera. Ciao!